lidhet me arsimin e kombinuar. Fillimisht po prezantoj veten, quhem Merida Koleci dhe punoj në Agjencinë e Sigurimit të Sytësisë së Arsimit Parametrik Universitar. Është një institucion përgjegjës për hartimin e kurrikulave në sistemin arsimor para universitar, po dhe të trajnimit të punojësve arsimor. Unë jam specialiste e kurrikulës në këtë institucion. Tani, arsimi kombinuar në fakt është një qasje e re në mësimdhënie që integron përdorimin e teknologjisë edhe të medjave digitale me aktivitetet tradicionale që mësuesi bën në klasë. E gjithë kjo për të pasuruar sa më shumë përvojat e të nxënit të fëmijëve, por njëkohësisht për ta bërë më efektiv procesin e të nxënit të tyre. Siç e shikoni edhe në slajd, arsimi i kombinuar është në mes të mësimit në klasë, pastaj mësimit tradicional në klasë, edhe mësimit online. Pra, arsimi kombinuar i ndërthur këto dy forma. Pak histori, se besoj nuk është që keni dëgjuar shumë termin arsimi kombinuar, a është përdorur për herë të parë në vitin 1990 për të trajnuar punosit e korporatave në SBA. Edhe këto trajnime ofroheshin për të aftësuar punojësit në lidhje me risit që ndodhin në vendin e punës. Si term dhe si metodologji u importua, po themi, nga arsimi lartë, që, që në vitin 2008 është bërtuar punësuesi i parë për këtë qasje, arsimi kombinuar, dhe një vit më vonë është bërtuar dhe libri i parë arsimi kombinuar në arsimin e lartë. Ndërkohë që në arsimi para universitar, në vëndet të ndryshme të botës, si qasje aplikohet rreth viteve 2010 edhe në vazhdim. Në Shqipëri, termi arsimi kombinuar lidhet, ose besoj ju kujton pak, mësimin e kombinuar që ishte një nga skenarët që u zbatua në kuadër gjatë kohës së pandemisë, edhe për të respektuar ato hapësirat ose distancimin fizik, u detyruar shkollat që një pjesë të ditëve mësimi të bëheshte online dhe një pjesë të ditëve të ishte fizikisht në klasë, 3 me 2 ose anasjeltas. Pra, integron të mësimin në shkollë me mësimin në kushtet e shtëpisë. Ndërkohë që ashtu si shnihet si qasje, është zbatuar që nga vitin 2022 në 4 shkolla të qytetit të Elbasanit në kuadër të një programi ngritja kapaciteteve të mësuesve për të zbatuar arsimin e kombinuar në Shqipëri dhe ka qenë një bashkëpunimi ASKAP-it me Fondacionin Shoqëria e Hapur për Shqipëri. U zgjodhën 4 shkolla në Elbasan, të cilat janë në qendër të Elbasanit, unë pashku që kishte dhe mësuese nga Elbasani, dhe që janë në qendër të Elbasanit, por edhe shkolla që janë periferike. Për shembull, Hamit Mullisi është një shkollë në periferi të Elbasanit edhe ka edhe zonës që vinë nga shtresat të marginalizuara. Për të parë ose për të testuar që si qasje mund të zbatohet edhe në shkolla, po themi që ka më shumë qasje dhe teknologji në zonësi, po edhe në shkolla që nuk është që e kanë shumë këtë lojnë mundësia. Mësuesit e këture shkollave u trajnuan për qasjen e arsimit të kombinuar. Vetë Fondacioni Shoqëria Hapur për Shqipërinë i pajisi këto shkolla me mjetet e duhura digitale, se për ajo është kushti parë pa diskutim mjetet digitale në shkollë, në iherë dëshira mund tjetë e madhe, po kur nuk e të tila në shkollë, atëherë është shumë vështirë ta integrosh teknologjinë në mësimdhënie, dhe njëkohësisht edhe u mentoruan mësuesit në praktikë. Pra u vëzhguan në orë të ndryshme mësimore për të parë se si e zbatonin modelet të ndryshme të arsimit të kombinuar.
si produkt i gjithë këtij programi ishte edhe hartimi i mësuesit të parë në gjuhën shqipe për arsimin e kombinuar, edhe që është mësuesi i zbatimi i arsimit të kombinuar në institucionet arsimore para universitare, i cili u hartua duke marrë në konsiderat të gjithë përvojën e vendeve të ndryshme europiane, ndoshta dhe më gjerë për arsimin e kombinuar, por edhe përvojën e mirë të katër shkollave që përmenda më lart. Edhe udhëzuesi është i aksesueshëm. Ky udhëzues është në përmbushjet strategjisë kombëtare të arsimit, strategjisë kombëtare të arsimit 2021-2026. Në këtë strategji, një nga prioritetet e arsimit në Shqipëri për këto vite është edhe digitalizimi i arsimit, edhe si thua, objektivat të kësaj përparësie lidhen me zhvillimin profesional të mësuesve në përdorimin e teknologjisë, në pajisjen e shkollave mjetet e duhura digjitale dhe me qasjen në internet, dhe me aftësimin e nxënësve për çështjet që kanë lidhje me sigurinë në internet, që është një problem shumë aktual, jo vetëm në sistemin arsimor shqiptar, por edhe ndoshta në vende të tjera. Dhe udhëzuesi gjithashtu është edhe në përmbushje të standardeve profesionale të mësuesit për përdorimin etikut në mësimdhënie. Tani, cilat janë karakteristikat e arsimit kombinuar? Së pari, nxënësit kanë mundësinë të zgjidhin në të mënyra, dhe pra të mësojnë edhe nëpërmjet aktiviteteve në klasë që u përgjigjen nga mësuesi, por edhe të mësojnë online. Mësuesit zhvillojnë aftësitë e tyre digjitale, pra edhe kjo është e rëndësishme. Është një problem, aftësitë digjitale të mësuesit është një problem jo vetëm tek ne, por edhe në botë, po të shikosh se cila është tematika që kërkojnë mësuesit për trajnime edhe në vendet të ndryshme europiane, ajo është përdorimi i teknologjisë në mësimdhënie. Madje më specifikisht ndonjëherë kërkohet se si mësuesi ta përballojë inferioritetin që ka kundrejt nxënësve në përdorimin e teknologjisë dhe ta kthejë këtë, si thua, problem në pikë të fortë, që t'i angazhojë nxënësit në procesin mësimdhënies, që ta përdorin ata teknologjinë, do të jo të ndjehet inferior ndaj tyre. Nxënësit zhvillojnë aftësitë e tyre për jetën. Ata mësojnë të hulumtojnë. Ata mësojnë të kuptojnë se cili është informacioni besueshëm. Ata mësojnë të punojnë në grup. Ata mësojnë si të nxënë në mënyrë të pavarur dhe si të programojnë të nxënit e tyre. Ata mësojnë si të jenë nxënës gjatë gjithë jetës. Dhe këto janë aftësi që kërkon, që janë të domosdoshme për jetën, dhe janë aftësi që kërkon tregu i punës. Një nga aftësit për jetë është edhe të përdorin teknologjinë. Ne thamë që ata janë superior krahasimisht mësuesve të tyre. Megjithatë, ka studime që të ndryshme që thonë që nxënësit, edhe profesoresha Nila e përmendi pak, që nxënësit e përdorin teknologjinë kryesisht për të komunikuar dhe për të argëtuar, po pak e përdorin atë për qëllime arsimore. Kështu që kjo lloj qasje i ndihmon nxënësit që të zhvillojnë aftësitë e tyre digjitale për të mësuar, për të nxënë, për të shkuar drejt informacionit të besueshëm, për të lexuar në mënyrë cilësore, sepse ata në fakt janë gjithkohës, pothuajse gjithkohës online, por informacioni që ndonjëherë lexojnë nuk është cilësor. Nxënësit marrin më shumë informacione përmbajtjes lëndore. Mësuesit ndryshon rolin e tyre në mësimdhënie, pra nuk janë vazhdimisht në pozicionin tradicional që mësuesit shpjegojnë edhe nxënësit i dëgjojnë, por janë në rolin e lecuesit, e moderatorit, e udhëzuesit, dhe ky pozicion, si thua, ndoshta e çliron ose e lecon mësuesin pak nga lodhja fizike e 4 ose 5 orëve gjatë një dite pune. Dhe qasja u jep mundësi nxënësve të mësojnë edhe sipas stileve të tyre të nxënësit. Përdorimi i teknologjisë shoqërohet me përdorimin e imazheve, edhe kjo kërkon me stilin pamor. Nxënësit lexojnë libra, dëgjojnë libra,
audiolibra. Edhe kjo ndihmon në stilin dëgjimor. Nxënësit lexojnë informacione të ndryshme, edhe kjo përkon stilin e leximit-shkrimit. Nxënësit në përdorimin e modeleve të ndryshme të arsimit kombinuar lëvizin në pozicione të ndryshme në klasë, dhe kjo përkon me stilin kinestetik. Pra, modele të ndryshme të arsimit kombinuar i ndihmojnë nxënësit të mësojnë edhe sipas stileve të tyre të nxënësit. Ka disa modele të arsimit të kombinuar. Një është modelet e rotacionit, që ka disa modele të kësaj forme. Është modeli fleksibël, është modeli me kartë dhe modeli virtual i përmirësuar. Po fillimisht flasim për modelet e rotacionit, që mua më duket se, po edhe nga vështime që kemi parë në katër shkollat e qytetit të Elbasanit, ky model ka qenë më i përdorshmi. Dhe ndoshta sepse kërkon me faktin që disa nga modelet e këtij modeli të rotacionit nuk kanë nevojë shumë për mjete digitale në klasë, dhe përkojnë edhe me realitetin arsimor shqiptar, ku orari nuk është shumë fleksibël, edhe lëvizja e nxënësve nuk është shumë fleksibël, dhe numri i nxënësve në klasa ndonjëherë është i pranueshëm për të organizuar këto. Modeli i rotacionit, ose të quajë dhura ndryshe modelet e rotulimit, integrojnë të nxënësit tipik të drejtë për drejtë në klasë dhe të nxënësit online. E tash janë efektive sepse kërkojnë një numër të kufizuar pajisjes në digitale në klasë, pra mund të kesh edhe thjesht një laptop, edhe është e mjaftueshme, dhe nuk është e domosdoshme të kemi një pajisje kompjuterike për çdo nxënës. Tani, modeli i rotacionit në për stacione realizohet në mënyrë të tillë. Mësuesi i ndan nxënësit në grupe. Secilit grup i jep një detyrë të caktuar. Njëri grup mund të ndjekë kuptimet nga mësuesi. Një grup tjetër mund të punoj një punë në grupe, dhe një grup tjetër mund të punoj në një laptop, ose në një kompjuter. Si e kam parë unë këtë përshëmë këtë model në qytetin e Elbasanit, në shkollën Hamid Mullisi. Mësuesja kishte reportajin, ai aktivizoi një unitë më pashme të nxënësve rreth reportazhit dhe pastaj ju dha nxënësit dhamë në dy grupe. Një grup nxënësisht lexuan një reportazh në tekst edhe nxorën tiparet e reportazhit, ndërsa një grup tjetër pa një reportazh në YouTube edhe ata nxorën tiparet e reportazhit, dhe pastaj 10 minutat e fundit i bashkoi të dyja grupet edhe diskutuan së bashku se cilat ishin tiparet e reportazhit dhe ku ndryshonte një reportazh i lexuar nga një reportazh i dëgjuar. Është shumë efektiv modeli i rotacionit në për stacione, edhe në kushtet kur kemi 2 orë të një pasnjëshme. Edhe në gjysëmore, se cili grup mund të kaloj në stacionet të ndryshme. Pra, gjysëma ore të parë, grupi i parë, po themi, punon në laptop, pastaj punon diçka në punë me grupe, dhe pastaj ndjek kursimet e mësuesit. Dhe kështu pastaj, grupi dytë bën një rrotullim ose një këmbim me grupin e parë, dhe kështu edhe grupi i tretë. Tani, çfarë pikash të forta ka ky model? Duke lëvizur në përstacionet të ndryshme, nxënësit përfitojnë përmes përsëritjes, angazhimit më të madh mësimit dhe përmes bashkëpunimit ose punës në grupe. Mësuesit i jepet mundësia që të punojnë më shumë me nxënës që kanë nevojë shtesë edhe kërkojnë vëmendje shtesë të mësuesit. Dhe përsi tjetër e këti modeli, pra që është një nga modelet e rotacionit, është që mund të jetë i zbatueshëm për të gjitha grupmoshat. Pra mund të zbatohet edhe në arsimin fillor, edhe në arsimin e
mesën të ullët, por edhe në arsimin e mesën të, të lartë. Ajo që duhet të ketë kujdes mësuesi, dëgjoj pak e lutem, në zbatimin e këtij modeli, është kërkon një planifikim paraprak të mirë nga ana e mësuesit. Nuk mund t'ia lërë spontanitetit, po. Duhet t'i japë udhëzimet e qarta për çdo grup, sepse secilin grup mund ta lërë për një periudhë kohe të punojë në mënyrë të pavarur dhe grupi ose antarët e grupit duhet ta kenë të qartë se çfarë pritet prej tyre që të bëjnë në atë periudhë kohe. Gjithashtu mësuesi duhet të njohë nxënësit edhe me rregullat e lëvizjes të nxënësve për stacionin në mënyrë që të mos krijohet konfuzion dhe të mos humbet kohë gjatë zbatimit të këtij modeli. Mirë, kjo është një mënyrë se si mundet të organizohet një orë mësimi ose dy orë të një pasnjëshme me atë modelit të rotacionit në për stacione. Modeli i rotacionit në laborator është një model që lëvizjen e grupeve tashmë nuk e bën brenda klasës, por e bën në një mjedis tjetër fizik që është laboratori. E kjo kërkon pak fleksibilitet edhe pajisje teknologjike. Pra, një pjesë të kohës ose me një grup mësuesi punon në klasë, një grup tjetër mund të punojë në laborator. Dhe tash kërkon pak fleksibilitet ndryshe nga modeli i parë rotacionit në për stacione. Në slajdin në vazhdim keni të përcaktuar se çfarë mund të bëhet nëpërmjet këtij modeli në shkollë. E përsitë e këtij modeli janë që e lejon mësuesin të ndërhyj pikërisht atëherë kur shet që nxënësi ka nevojë për mbështetje shtesë, krijon avantazhe për shkak se të nxënësit online është më angazhues edhe më argëtues njëkohësisht për nxënësit. Mbështeten shumë nxënësit që në shtëpitë e tyre nuk kanë pajisje digjitale dhe akses në internet, kështu që shkolla u jep mundësinë atyre që të zhvillojnë aftësitë e tyre digjitale brenda mjediseve të shkollës. Si thua, një pikë dobët është që mund të krijojë vështirësi në momentin kur klasës ose një grupi të klasës i kërkohet të zhvendoset në laborator. Modeli i tretë i rotacionit është i rotullimit individual. Nxënësit këtu individualisht shkojnë në një pajisje digjitale kur kanë nevojë ose kur kanë një veprimtari të caktuar. Por zgjedhjen për të shkuar në dhe për të vazhduar mësimin online mundet ta bëjë mësuesi ose një program kompjuterik, ose mund të bëhet nga mësuesi për shembull kur kemi nxënës që mund të kenë vështirësi në të dëgjuar. Dhe atëherë nxënësi vendos kufje dhe pjesën e mësimit e dëgjon nëpërmjet laptopit, në mënyrë individuale dhe pa i shqetësuar të tjerët. Kjo është një nga mënyrat se si mund të zbatohet ky model. Dhe modeli i fundit të rotacionit është i klasës së kthyer në katë të kundërt, ose klasa e këmbyer. Edhe ky model është i zbatueshëm kur shkolla ka pak ose as pak pajisje digjitale, ose ka pak ose as pak akses në internet. Atëherë, mësimin online, mësuesi e zhvendos në mjediset e shtëpisë. Ai u jep një detyrë nxënësve, ata punojnë në shtëpi dhe kur kthehen në klasë, diskutojnë për atë që kanë mësuar në shtëpi. Kjo është, ndoshta ju pa e ditur, por ky është modeli që ndoshta edhe e keni përdorur, sepse duke qenë se s'kanë akses në internet, u jepni shpesh detyra nxënësve të kulumtojnë, të mësojnë, të kërkojnë në internet dhe të sjellin në klasë përvojat e tyre të nxënësit gjatë periudhës në shtëpi. Modeli i dytë është një strategji të nxënësit që lejon nxënësit të lëvizin ndërmjet veprimtarive të nxënësit në orare shumë fleksibël. Kjo është pak e zbatueshëm si model në realitetin arsimor shqiptar, ku orari është shumë i centralizuar
lëvizin nxënësit me cile edhe edhe vendosja e nxënësve po bëhet në një mjedis fizik edhe nuk lejohet. Por në botë e përdorin shumë, pra që nxënësit herë pas here vendosin vetë kur ata një pjesë të përmbajtjes mësimore duan ta marrin online edhe kur mund të marrin ose mund të ndjekin udhëzimet e mësuesit ose aktivitete në klasë të udhëhequra nga mësuesit. Modeli me kartë ose nivet kombinuar jep mundësi që krahas zhvillimeve të mësimit të drejtë për drejtë në klasë, nxënësit mund të ndjekin një modul ose një lëng përmes zhvillimit të mësimit online me një mësues në një klasë virtuale. Dhe nxënësit zgjedhin vetë se çfarë lëndë do të zhvillojnë të tillë. Pra, po themi, pjesa më e madhe e lëndëve zhvillohen në klasë, dhe nxënësi mundet të zgjedhë se cilin modul ose lëndë, sidomos në arsimin e mesëm të lartë, do ta zhvilloj online. Si modul mund të jetë si model, mund të jetë shumë mirë i zbatueshëm në rastet e zhvillimit të lëndëve me zgjedhje në klasën e 12. Që shpesh ju e dini, më mirë se unë, që nuk plotësohen të gjitha kërkesat e nxënësve, për shkak se nuk krijohet numri i caktuar në klasë. Edhe nxënësit mundet të zgjedhin, por natyrisht këtu në këtë mes hyn një aktor tjetër përveç mësuesit edhe drejtorisë së shkollës, edhe zyra arsimore, të krijojë klasa virtuale, edhe nxënësit të zhvillojnë lëndën që duan. Për shembull, letërsinë me zgjedhje, ndoshta shkolla nuk e ofron, atëherë por mund të ketë aty nxënës që kanë dëshirë ta zhvillojnë si lëndë, ose modulin e të folurit në publik, duan ta zhvillojnë si modul, atëherë zyra arsimore krijon një klasë virtuale, përcakton një mësues dhe mësuesit e zhvillojnë mësimin e kësaj lënde online. Si që shikoni mund të jetë shumë efektiv dhe plotëson të gjitha kërkesat e nevojat e nxënësve për lëndët me zgjedhje. Modeli i fundit i arsimit të kombinuar është modeli virtual i përmirësuar. Shkolla këtu, në sipas në zbatim të këtij modeli, kalon më së shumti online dhe nxënësit rikthehen në ditë të veçanta në shkollë. Për shembull, në një raport të bërë së fundi për klasat kolektive, është sugjeruar si një qasje që mund të përdoret në shkolla ku ka klasa kolektive. Edhe ku një mësues është i detyruar të japi disa lëndë. Edhe kjo pa diskutim që e shkëtonon pak cilësinë e mësimdhënies. Zbatimi këtij modeli krijon mundësinë e klasave virtuale dhe vendosin në një mësuesi si pas profilit vendor dhe her pas here nxënësi mund të kthehen edhe në shkollë edhe marrin udhëzime të drejt për drejta nga mësuesit për tema ose një uri apo koncepte që kanë nevoj për si thua bashkëveprimin ball për ball mes mësuesit edhe nxënësve. Tani, si bëhet planifikimi i mësimdhënies sipas arsimit të kombinuar, nuk ndryshon absolutisht asgjë. Vetëm se të rezultatet e të nxënësit merren në konsideratë edhe të rezultatet që lidhen me kompetencën digjitale. Te pjesa e burimeve dhe mjeteve digjitale, vendosen edhe linqet, aplikacionet ose mjetet digitale që janë të nevojshme për atë temë mësimore. Ndërkohë që tek të trija fazat e orës mësimit, përcaktohen edhe veprimtaritë e nxënësve që bëhen nëpërmjet teknologjisë ose online. Ndërkohë që tek vlerësimi mund të vendosen edhe instrumente që lidhen me vlerësimin e arritjeve të nxënësve nëpërmjet teknologjisë, për shembull ose mësuesi do të përdorë kuize të ndryshme apo mini teste apo Google Forms për të mësuesit
jepet mosia të të marrë informacion edhe se sa nxënësit i ka përmbushur rezultatet e të nxënësit në ato orë mësimi. Tani pa kaq shkurtimisht se çfarë është kjo qasje, të cilat janë modelet e arsimit të kombinuar. Cilat janë nevojat për zbatim, sepse unë thash që është zbatuar në disa shkolla në Elbasan, ka dalë mësues që shkollat të mundet ta marrin edhe ta zbatojnë në mjedisjet e tyre. Megjithatë, shtori si ka nevojë pa diskutim për mbështetje të vazhdueshme për të gjithë aktorët në zbatim, për drejtuesit e shkollave, drejtuesit e rrjeteve profesionale edhe për mësuesit. Dhe në këtë mbështetje pa diskutim për përmirësimin e infrastrukturës së nevojshme të tikut në shkollë, pra më shumë laptop, më shumë kompjuter, më shumë tableta dhe iPad, si dhe aksesi i vazhdueshëm në internet. Tjetër, shumë e nevojshme promovimi përvojave pozitive të mësuesve, në gjitha forma, qoftë në media, në media të ndryshme, media sociale, apo dhe në televizionet, por qoftë edhe me votime. Mënyrë që mësuesit të kenë mundësi të shikojnë përvojat pozitive nga kolegët e tyre dhe të kuptojnë që arsimi kombinuar është i zbatueshëm edhe në realitetin e tyre. Arsimi i materialeve mbështetëse me shembuj veprimtarish të zbatimit të modeleve të arsimit të kombinuar. Shumë e domosdoshme edhe një mbështetje e vazhdueshme drejtuesve të rrjeteve profesionale, të cilat janë rrjetet profesionale, të cilat janë një organizëm shumë i rëndësishëm për zhvillimin profesional të mësuesve në nivel lokal. Shpesh për çdo risi arsimore drejtuesit janë trajnuar drejtuesit e rrjetëve dhe pastaj drejtuesit e rrjeteve në formë kaskad kanë trajnuar ose informuar mësuesit e rrjetit të tyre profesional. Trajnimi mësuesve në lidhje me sigurinë në internet dhe me format e zhvillimit profesional duke përdorur teknologjinë e informacionit dhe të komunikimit dhe ndërtimi i sa më shumë platformave online në gjuhën shqipe. Njësoj si që kanë edhe lëndët e tjera, për shumbull, po themi, gjuhët e huaja, ju e dini kanë Akelius, edhe që është një platformë shumë ndërvepruese për mësimin e gjuhëve të huaja. Ose Colorado është për mësimin e shkencave të natyrës edhe të gjeografisë, GeoGebra për matematikën. Njëjt edhe për gjuhën shqipe të ardhohen sa më shumë platforma që janë ndërvepruese për nxënësit.